Të nderuar vëllezër dhe motra besimtare, është shumë e rëndësishme që njeriu fillimisht të besojë në vërtetësinë, rëndësinë dhe premtimet e mesazhit që ju përcjell të tjerëve dhe ta pranojë atë me gjithë zemër në mënyrë që ai mesazh të mirëpritet dhe pranohet nga njerëzit e tjerë. Kjo është një nga arsyet e rëndësishme pse ato të vërteta që i përcolli dhe i përfaqësoi profeti ynë alayhi salatu wassalam dhe sahabët e tij gjetën vend në jetën e njerëzve dhe zemrat e tyre në një kohë të shkurtër. Sahabët nuk kishin as më të voglin dyshim për atë që u kishte premtuar Allahu dhe i dërguari i tij. Ata besonin në ekzistencën e Allahut, të engjëve, të profetëve dhe jetën e përtejme më shumë se sa besonin në 42 që bëjnë 4. Edhe besimi dhe mohimi kanë padyshim një shpërblim në jetën e përtejme. Njerëzit që besojnë me gjithë zemër në mesazhin e paraqitur nga Muhamedi alayhis salam përgëzohen me bekimet e xhennetit dhe lumturinë e përjetshme. Ata kanë një shans për të dëshmuar bukurinë e Zotit të plotfuqishëm. Ata shkojnë drejt një horizonti ku ai do të thotë, unë jam i kënaqur me ju. Nga ana tjetër, fati atyre që ndjekin rrugën e mohimit dhe bien thellë në thellësitë e errësirës, zhgënjimit dhe mundimit të përjetshëm. Sahabët që besonin fort në reflektimet e besimit dhe mosbesimit në jetën e përtejme, kishin një dëshirë të pashtershme për ta çuar njerëzimin në rrugën e drejtë e të përsosur. Ata e morën këtë emocion të përcjelljes së mesazhit nga udhërrëfyesi i tyre i përsosur, profeti alayhi salatu wassalam. Në Kur'anin e shenjtë, në ajetin e lartë lexuar, Allahu xhaleshanuhu i thonte profetit alayhi salatu wassalam: "A thua ti, do ta shkatërrosh veten nga hidhërimi pas tyre nëse ata nuk i besojnë këtij Kur'ani?" Po, para së gjithash, profeti ynë alayhi salatu wassalam dhe më pas pasuesit e tij besnik, pothuajse sakrifikuan shumë nga vetja në mënyrë që njerëzit të ngriheshin në nivelet më të larta të përsosmërisë dhe të fitonin xhennetin. Fatkeqësisht, ne e kemi humbur këtë emocion, këtë dashuri dhe dëshirë për predikim e thirrje. Ne nuk po e ndjejmë një dashuri dhe dëshirë të çmendur për t'i treguar njerëzimit të vërtetën. Dhe nuk po pikollohemi përballë atyre që janë zhytur në mosbesim. Madje shumë pyesin, pse po jeton vallë vetëm për t'i treguar njerëzve për Allahun? Allahu ka dhe xhehenemin, le të shkojnë në xhehenem. Ai që beson xhennet, ai që nuk beson xhehenem. Ata që e thonë këtë ndoshta nuk e dinë se çfarë do të thotë xhehenemi. Ata nuk janë të vetëdijshëm për atë që humbet në të vërtetë dikush që humb besimin. Ata nuk mund të kuptojnë se si është përjetësia dhe zhgënjimi i përjetshëm. Sepse nuk mund bëhet fjalë që një person me besim të përsosur, ndërgjegje të fortë dhe mendje të shëndosh të mbetet i pandjeshëm, indiferent ndaj humnerave të mosbesimit e njerëzve të zhytur në to. Ajo që i dallonte sahabët ishte ndjeshmëria e tyre e lartë në këtë temë. E shikonin xhennetin me njërin sy dhe thonin se nuk është vend për t'u flijuar, dhe me syrin tjetër e shihnin xhehenemin dhe thonin: Allahu mos dërgoft njeri këtu. Ata përpiqeshin t'i shpëtonin të gjithë. Ata kishin një ideal në jetë dhe ata jetuan fjalë për fjalë për të. Ata nuk jetuan për veten e tyre, por për të tjerët. Ata ishin të gatshëm të bënin çdo lloj sakrifice që të tjerët të jetonin, edhe kur ishe e nevojshme për të kauzë e përballonin edhe vdekjen me buzëqeshje. Sipas tyre, një jetë e pajetuar për një ideal të tillë nuk kishte kuptim. Ndërsa Allahu dërgoi Muhamedit alayhis salatu wassalam me misionin e profetësisë, ai gjithashtu dërgoi me të njerëz të denj për të pranuar me gjithë zemër mesazhin hyjnor dhe për ta përhapur atë në mbar botën. Është e vështirë të shpjegohen qëndrimet e bashkëshortes së tij Hatixhes, radiallahu anha, apo shokëve të ngushtë, muslimanët të parë, Ebu Bekrit, Othmanit, Omerit dhe Aliut, si dhe sahabëve të tjerë në ndonjë mënyrë tjetër. Në një kohë kur kishte vetëm disa ajete të shpalljes,
Ata e pranuan mesazhin që profeti ju u prezantoi pa hezitim dhe menjëherë filluan ta shpërndanin atë të tjerët. Pasi i dërguari i Allahut mori shpallin e parë dhe ja shpjegoi situatën e tij të rëndë bashortes Hatixhes radiallahu anha, fjalët që ajo tha për ta ngushëlluar janë me të vërtetë zëri dhe fryma e një besimi madhështor. Si i tha ajo profetit: "Gëzohu, pasha Allahun, Allahu nuk do të pështëroj ty kurrë, sepse ti i mban lidhjet familjare, e bart barrën e të dobtit, i ndihmon të varfrit dhe nevojtarët dhe u përballon mundimeve në rrugën e së vërtetës." Fakti që Ebu Bekri, shoku i tij më i ngushtë, besoi pa hezitim sapo dëgjoi mesazhin hyjnor dhe përqafoi çështjen deri në vdekje, nuk është një ngjarje e thjeshtë. Qëndrimi i sahabëve të tjerë nuk ishte as pak i ndryshëm nga të parët. Padyshim, kur Allahu dërgoi mesazhin që do të ndryshonte botën nëpërmjet njeriu të përsosur Muhamedit alayhis salam, ai gjithashtu përgatiti dhe programoi shokët e tij, të cilët do ta ndihmonin atë për këtë detyrë. Besimi i tyre i thellë dhe nënshtrimi i plot patën një ndikim të veçantë tek bashkëbiseduesit e tyre. Frymëzimi i shoqërimit me profetin alayhis salatu wassalam pati një ndikim të ndryshëm te sahabët, që sapo kishin dalë nga ignoranca në një kohë shumë të shkurtër, duke u bërë njerëz të urtë, njerëz shembullor që do ta udhëzonin njerëzimin. Njerëzit që ndanin të njëjtit vend me profetin alayhis salam, hynë në atmosferën e tij, dëshmuan qëndrimet, sjelljet, shprehjet e fytyrës, shikimet dhe qëndrimet e tij, dhe thanë: "Nuk ka gënjeshtër në këtë. Çfarë thot ky person është e vërtetë. Nuk ka dyshim në mesazhin e tij." Ishte e pamundur që kushdo që hynte në atmosferën e tij dhe të mesazhit të tij që të mos prekej. Përderisa ata nuk kishin asnjë paragjykim ndaj mesazheve që ai do të paraqiste. Ai kishte një fuqi të tillë tërheqëse, saqë njerëzit që kishin jetuar në errësirat e mosbesimit u çliruan papritur prej saj, u pastruan dhe arritën në një gjendje të barabartë me engjëjt. Sahabët e nderuar ishin gjithashtu shumë të ndjeshëm e të kujdesshëm në paraqitjen e atij mesazhi të bukur. Në fillim ata paraqitën një përfaqësim solid, dinjitoz dhe të pakundërshtueshëm, dhe më pas ata u transmetuan mesazhin njerëzve me një stil të butë dhe të arsyeshëm. Ndoshta ajo që na duhet më shumë ti sot është ky horizont i sahabëve. Nëse besojmë në mënyrë të palëkundur në vlerat e fesë sonë, në të njëjtën mas dhe jetojmë me dhimbjen, shqetësimin për t'ua bërë ato të njohura edhe të tjerëve, Allahu xhalla xhalaluhu do t'i hap zemrat e njerëzve dhe portat e pranimit.